Kanë me tradhtu miqtë si Krishtin, siç ka ba Juda me te. Kanë me të shit, patjetër. Kanë me t'ra mohit, sikurse Pjetri, sigurisht që po. Por, ke m'u nalë, e ke me pyt, ke me thonë pse, për ç'arsye. Mos u shqetëso, i ka çu krenaria dhe egoizmi deri në pikë. Një njeri që është krenar sheh vetëm përfitimin e vet, interesin e vet. Krenaria e dëmton dashninë, e shet, e përdhos, e shkel me kamë, i bjen mohit, ndërsa ajo dashamirësia e tejkalon të tana. Gjoni qëndron besnik, pse? Se ka vu kryt e vet në parsmën e Krishtit, ka ni të rrahunat e zemrës së tij, i ka kuptu të tana. Nuk ke me tradhtu, s'ke me mohu në kjo se ke me kuptu ndjeshmërinë e dikuj, dashninë që ka për ty, nijetin e qëllimin që ka për ty.